Dhimbja shtend e madhe për Gjergjnikajn, I cili humbi dymbesat e tij 19 dhe 15 vjeçë, ndërsa vajza dhe nipi vijojnë të trajtohen në spital në Itali nga plagët e marra, si pasojë shpërthimit të gazit, I lënduar nga disa lajme që njoftuan të hënë në vdekjen e së bijës, me lot në sy Gjergjnikaj tregon se vajza e tij Alketa dhe nipi Enrico fatmirësisht jetojnë, por ende nuk kanë dalë nga rreziku. Unë jam alarm së dhimbjes në orën 8:30. Kam fol me djalë, më tha djalë jonë, si kam lënë mamë. Shkoj me pi kafët e misë, se dhe si njënë sërë e adje, ta një rituar të mlanki vetë, unë kisha me cë bodalë. Më shohë me kushtu ata, ja ta mua. Por këdhe me vitë shpia, kërë e gjerë e borim plotë. Qa ka nëllë, nësë televizorin. Në televizorin ka mujë se kam vezë. Erë në tangë, lagja komplet, isha me cë bodalë. Se më shkotën e mëmë, përlajës të e mëmë botë. E ta është kushë, qa ka nëllë, dhe shka marë anë. Babë tha, me të rajtë gotë, Allah ta kalu zonë në rëzikut se kanë. Se atje doktori ta thot treq, janë ma mirë, janë ma keq. Vajzat e familjes Gjoka 19 dhe 15 vjeqe ndërruan jetë javë me parë në një spital në Itali, pasi nuk mundin t'ju mbjetojnë djegjeve të rënda të shkaktuara nga shpërthimi I bombës së gazit në një hotel në Velipoje. Gjergjnikaj thot se Ministria Shëndetësisë nuk I ofroi asnjë mbështetje. Që ata vjen Ministra Shëndetësisë me turpin më të madhin botë për mua, mund t'je tepër e në rume, se një asë dive që kam pa televizor, vjen grua e ullit prej makinit e himrem, sësa në edhja tjeja 20 minuta nuk e di, doli jashtë, po I respekt mërë shqim shqiptarë, I respekt mërë, asë në tha të kalu më u kjofshin, asë në tha që do të përpisna, asë I fjalë më bodhë shi hini mërën, një ashtu doli jashtë, As me dvetë mërë këta 4 rokë, ma e madhe 40 vjeqë, që mësë kjo shahu, ma e rogëri 12 vjeqë. Dërsa 4 ambulancat, 2 Amerikane, 2 Franceze, janë marrë me lekë. Edhe kanë vanua bi 1 orë gjysë, orari që u ban okej, që u derdhën paret. As një lojnimet në botë, Me qka di mu, ban botë sështë. Në gjarja rënd që ka lënduar thellësisht familjen dhe të rënditin bar opinionin, ndodhe me 4 korrik në hotelin e tyre në Velipoje, kur Alketa ndezi boblen për të bërë kafen, por gazi që kishtë rrjellur shpërtheu duke plagosur nënën 20 vjeqare me 3 fëmijët e saj. Dy vajzat për fatin e keq nuk mbjetuan dot, ndërsa po lufton për jetën nëna tyre Alketa dhe djali 12 vjeqare Enrico Gjoka.